Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. E falenderojmë Allahun subhanahu wa taala me falendrime që i takojnë madhërisë tij, dhe atë falenderojmë për të gjitha begatitë që na i ka dhënë neve në përgjithësi, dhe falenderojmë për begatinë e fesë islame në veçanti. Ka dashur Allahu me vullnetin e vet, neve të na bëj musliman dhe të na dalloj prej tjerëve. Me këtë fetë na ngrit në gradat e larta, e të na bën të mundur një ditë ta kalojmë siratin, edhe me mëshirën e tij shpresojmë që në ditë Allah subhanahu wa taala të na mëshiron edhe të na bën banor të xhenetit, të na bën të mundur të përjetojmë begatitë e xhenetit ashtu siç jemi të buar këtu në këtë vend, po ashtu edhe bashkë të jemi edhe në xhenet inshallah. Na si shtresë krijesave, si njerëz, kemi ardhur në këtë dunja, në këtë planet jetojmë, edhe Allah subhanahu wa taala kur e ka bërë që të jetojmë në këtë planet, ka vënë disa rregulla. Ka bërë rregulla që nëse shkojmë porosive të tij, porosive të pejgamberëve dhe pejgamberit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Allahu ka premtuar se ka me pas xhennet, shpëtim, sukses dhe xhennet. Mirë po, në rast kundërvajtjeve, edhe ja kthen shpinën fesë Allahut, Allah subhanahu wa taala ka caktuar për këtë kundërvajtje të ketë dënime, ndëshkim, qoftë në dunja apo në ahiret. Kjo është rregull, dhe Allah subhanahu wa taala nuk i bën padrejtësi askujt. Çdo njeri është mëkatar, kullu bani Adem khata. Krejt bijtë Ademit krejt janë mëkatar. Mirë thotë, wa khairul khata'in tawwabun. Më të mirët prej atyre që bëjnë mëkate janë ato që pendohen. Pendimi e shpëton njeriu. Kur pendohet njeriu, edhe Allah gëzohet, edhe me njëherë ka qef t'ja fale robit të tij, që ditën e gjykimit ta pranon të pastër, edhe të falur, edhe me sukses ta bën banor të xhennetit. Mirë po ata që refuzojnë të pendohen, bëjnë kundërvajtje, i shkelin kufit e Allahut, e teprojnë në mëkate, Allah subhanahu wa taala për ata kriminal që edhe i kundërvihen Allahut, edhe jo bëjnë zullum të pafajshmëve, ka përgatitur dënime ndoshta edhe në dunja, po edhe në ahiret. Në këtë mezhlis inshallah do të flasim për llojet e dënimeve të Allahut azza wa jall. Në përgjithësi, në veçanti do të flasim për një nga llojet prej dënimeve, do të japim tekst të veçantë. Mesh, quhet në gjuhën arabe mesh, apo në gjuhën shqipe ndrimi i fizionomisë. Ndrimi i fizionomisë është dënim për Allah. Do të shohim tash në ders se çka do të thonë ajo dhe si vjen deri te ajo. Allah subhanahu wa taala ka drejt mi dënue edhe nuk jep llogari askujt. Ka drejt mi dënue. Mirë po Allah subhanahu wa taala më qef ka me fal. Qefi i Allahut është me fal më tepër. Kur ta shohim, Allah azza wa jall ka bërë 8 xhenete, 7 xheheneme. Në arsh e ka shkruajt: Inna rahmeti sabaqat ghadabi. Mëshira ime e ka tejkalu zemërimin tim. Allahu mëshirë ka më tepër se sa zemrohet me robën. Për të shpërbly robin, Allah subhanahu wa taala këshir sa më shpejt me shpërbly. Për ta dënuar e prolongon deri kur nuk përudhet, atëherë dënon. Për dënimin e shtin pak më larg. Shpërblimin ka qef më shumë. Shpërblen për një vepër të mirë, shpërblen shumë fish për dënimin ose aq ose e fal. Kështu është raporti i Allahut ndaj robërve të tij. Mirë, po na do të shohim tash se me të vërtet ata që e teprojnë në mëkate, edhe mëkatet e tyre arrin të shkelin disa kufi, teprim mbi teprim, atëherë do të shohim se në çfarë dënime kalojnë dhe përjetojnë këta shtresa të njerëzve.
Para se të fillojmë këto të përmendim dënimet, shikoni me një hadith ku pejgamberi alayhis salatu wasalam i thot Muadh ibn Jabelit, thot ja Muadh, e tedri ma haqqullahi ala al-ibad, kanë qenë e ka pas Muadh ibn Jabelin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i hipur në kafsh. Edhe ka pas Muadh ibn Jabelin brap. I ka thonë, tash ta shfryzojmë rrugën. Ta shfryzojmë atë rrugën me pas dobi Muadh ibn Jabeli. I thotë o Muadh, a e din cili është e drejtë e Allahut që e kanë borxh robërit? Ka thonë, Allahu wa rasuluhu alam. Allahu edhe i dërguar ti e din. Ka thonë, en ya'budallaha wa la yushrike bihi shay'a. Do të thonë, e drejta e Allahut është që e kanë borxh robërit, që e kanë obligim robërit, të adhurojnë Allahut, Allahun mos e bëj shirk. Këtë e kanë borxh. Kështu duhet krejt njerëzit në dunja të adhurojnë veç Allahun, edhe mos e bëj shirk. Pastaj pyet, qal hal tadri ma haqquhum alayh idha fa'alu dhalik? Thot, a e din se çfarë tash robërit kanë të drejtë që Allah e ka obligim për robërit? Nëse e bojnë këtë, nëse adhurojnë Allahun nuk i bëjnë shirk, çfarë drejtë kanë ata nëse e bojnë këtë punë? Ka thonë, Allahu wa rasuluhu alam. Allahu edhe i dërguari Allahut e dinë. Thot, ella yu'adhibuhum. Nëse këta bojnë kështu, e adhurojnë veç Allahun, nuk i bëjnë shirk, me hak e kanë, me merit e kanë, Allahu mos mi dënuat. E kanë me merit, Allahu mos mi dënuat. Do me thonë, nëse i bëjnë shirk Allahut, si nën kuptohet? E meritojnë dënimin. Pe meritoj kanë dënimin. Me thonë dikush, pse nuk e kemi na drejt, çka dojmë me besu, ose hiç mos me besu. Shikoni vëllezër, me dasht dikush, me bë test, me marr një shkencëtar, edhe e ka bë një plazma, krejt teknika më moderne ati. Edhe ai televizor, plazma, e ka të telekomandën. Edhe tash e ka bët, a është me sukses mirë. E thot, telekomandën, kush do ta rregulloje? Inxhinieri thot, përsëri thot unë. Ja ti. Ku do të shkoj me një fshat, është një bujk, tu laru te ara, ati do t'jap. Thot, a nuk është pa drejtësi kjo? Unë e bona ket, telekomandën ja jep një bujkut. E tash, a nuk është pa drejtësi, Allah ka kriju këtë planet, këtë gjithësi galaktik, e ligjin me jalon parlamentit, njerëzit të vendosin? A nuk është pa drejtësi? Pa drejtësi shumë e madhe. Kështu do me thanë, Allahu subhanahu wa taala është kriju si vetëm, ai ka kriju, ati të kon ligji. Këtë që kanë të bo sot është pa drejtësi ndaj Allah subhanahu wa taala. Andaj Allah ka drejt ata mi dënu. Ka drejt mi dënu. Nëse ka dikush një firmë, edhe i ka marrë disa punëtor, ka bo kontrat, dhe të punoni kaq orarën, këtë punë, edhe keni kaq rrogën. Edhe pronari shkon na për obligimet e veta. Kur kthehet, punëtorët kanë shku punojnë dikun tjetër. Kur vjen fundi i muajit i lipin rrogat pikë këtij pronarit. Thotë unë u morën vesh të punoni te unë, edhe t'ju paguaj. Ju po punoni te firma tjetër, po vini këtu veç me kërku rrogën. A nuk është padrejtësi kjo? Kështu janë dikush, riskun e Allahut e dojnë, ama me adhuru dikan tjetër. Për Allahut, po, riskun tanë e pranojmë, ama ti s'ta adhurojmë. Adhurojnë lopën dikush e adhuron dhe një pejgamber, sikur që bëjnë krishterët me Isaun, dikush e adhuron Budën, dikush e adhuron diellin, dikush e adhuron zjarin, veç Allahun jo. Çka meritojnë këto? Për këtë shkak, ne sot do të flasim për konceptin, ta kuptojmë konceptin e ndeshkimeve dhe dënimeve të Allahut subhanahu wa taala. Sa Allah po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ata e besojnë Allahun pastër pa shirk, e kanë me të drejtë që mos t'i dënon Allahu. Për ndryshe meritojnë dënimin. Cili është shkaku i dënimeve? Pse dënon? Na tash ndonjëherë andodh edhe ato që i dojnë më tepër fëmijët, kur e teprojnë ndonjëherë, e ndëshkojnë me diçka, me sanksione apo me diçka, ha?
Atë do më tepër. Mirë po vjen puna edukim. Edhe njerëzit në përgjithësi kanë nevojë për edukim. Shikoni Allah subhanahu wa taala çka thot në Kur'an. Në surën Ankebut ajeti 40. Thot fe kullen akhadna bi dhanbihi. Krejt që i kemi marrë, i kemi dënu si mbas mëkateve që i kanë bërë. Fe minhum men arsalna alayhi hasiba. Pra ka prej tyre që i kemi dënue me fortuna. Era të fuqishme. Frin, mbi 200, 300 shkon ato erat janë të fuqishme, edhe i ngritën edhe objektet, edhe drujt i shkulin nga rënjët e tyre, edhe kështu domethënë i ka marrë dënimi. Wa minhum man akhadhathu sayha, ka pas të dënim që të jetë një zë i fuqishëm. Pse të jetë ai dënim? Veshit kanë brenda tampon. Edhe zërat këtu përcjellën në për këto vijat e veshit, qarkullojnë edhe një sasi. Dhe njëherë zëri është i vogël, dhe njëherë është më i madh, i bëjmë këto dallime. Zëri matet me decibel, pra sipërfaqja me kilometra, me metra. Ajo zëri me decibel. Edhe ka të kufizuar me sa mujë me ndëgju. Nëse zëri rritet shumë, atë dhem veshi. Dhem. Zëri bile ka mundësi me lëshu shumë, e thënë edhe xhamin. Zëri me lëshu shumë, e thënë xhamin. Para mendoni veshit që ka mundet me bë. Ka pas prej popujve, janë dënu me zë të fuqishëm. Para mendoni do me thonë ata, që kanë përjetu. Wa minhum men khasafna bihi al-ard. Ka pas prej tyre që është përmbi tokë. Ka ardhur aq do me thonë kanë bë mëkate, aq i kanë shkir kufit e Allahut, nuk i ka dënu vetëm popullin, me gjithë tokën, e ka mbajt tokën lartë edhe e ka përmbys. Wa minhum aghraqna, ka prej tyre që i kemi përmbit në ujë, më thënë, janë në ujë. Sikur rasti me popullin e Nuhit. Wa ma kana Allahu li yadhlimahum, Allahu pa drejtësi nuk i ka bë. Walakin kanu anfusuhum yadhlimun, ata vetës së tyre i kanë bërë pa drejtësi. Edhe atë që e kanë përjetuar e kanë merituar. Pra të shohin një nga një lloj të dënimeve. Tufani kanë thënë vërshimi të madh, ku ka ardhur sasi e madhe e ujit, është ngrit nga niveli, edhe njerëzit janë përmbys në ujë. Allah subhanahu wa taala thot kadhabat qablahum qawmu nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujr. Përpara Nuhi a.s. si pejgamber kur ka shkuar, para mendoni Nuhi, Allah subhanahu wa taala thot për Nuhin, wa labitha fi qaumihi 1000 sanatin illa 50 ama. Te populli vet ka qëndruar 1000 vjet pa 50, 950 vjet. Edhe një pjesë shumë të vogël e ka marrë Nania. A para mendoni deri atëherë para se marrë Nuhi. Ai popull ka qenë popull, ka besimin e ka pas të pastër. I kanë pas 5 dietar. Sa herë që kanë pas nevojë për një çështje fetare, i kanë pyet ata. Mirë po, vdes njëri, tjetri, kur vdesin këto 5 dietarët, kanë mbet pa dietar. Shikoni çka do të thonë nëse në një vend nuk ka dietar që të jep përgjigje për çështje fetare. Me një kur ka vdekë i fundit për dietarëve, ka ardhur iblisi në formë të njeriu. E ka pa që s'ka dietar, tash është roli im këtu, fillan. Edhe ka ardhur ata thot, çka po bëni ju? Thot, çka duhet bëjmë? Thot, kanë vdekur këto më të dalluarit në mesin e juve. Edhe ju kur gjos po tregoni respekt, tash këto s'po din kanë me pyet. Çka duhet me bë? Thot, të ngritni lapidare. Vetëm kaq, po tregoni respekt për ata. Të din gjenerata që vinë, të din për këta, histori të din. Gjenerata e parë vetëm kanë ngrit lapidare. Shkoj kjo gjenerat, kanë ardhur gjenerata të reja që s'kan ditë hiç ma hiç. Edhe vjen iblisi përsëri. Thot, ju s'po tregoni respekt fare hiç. Pse? Baballarët e juaj shikoj që kanë ngrit lapidare për ata dietarët e juve. Për ata më të dalluarit. Pse ne çka duhet me bë? Këto s'po kanë me pyet. Thot, kjo gjendje, iblisi këtë gjendje përdon.
Nëse nuk dini, unë thot ju tregoj. Çka? Do të shkoni atje dhe do të bëni tavaf. Do të thëni kurban, do të përkuleni, shenjë respekti. Edhe tash, shiko, 3 hapa, ku arriti iblisi me 3 hapa? Në shirk. I çojnë mëkatin që në ditë kiameti nuk falet. Mëkat që të bën për gjithmonë në xhenem. Edhe filluan të adhurojnë ata, filloi adhurimi i idhujve. Për herë të parë në dunjë. Për herë të parë. Për këtë shkak melekt, çdo figurë që është në origjinë me shpirt, që bëjnë figurë dora e njeriu e urrejnë. Pse se kanë qenë shkak për të bërë shirk. Për këtë shkak sot melekët nuk hinë nëpër shtëpia ku ka figura. Piktura me shpirt që janë të vizatuar, apo figura nuk hinë atë shtëpi. E kanë, domthon këtë prej atëherë, prej kohës Nuhit. Pastaj Allah subhanahu wa taala e ka dërguar Nuhin këtë popull 950 vjet s'ka mujt me kthi. Ai me 3 hapa i devijoi. 950 vjet Nuhi jeton aty, i thirr ata, thot kullama da'utu lahum litakfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wastakbaru istikbara. O thot ja Rab, Nuhi alayhis. Sa herë që kam shku mi thirr, lejni këto, braktisni këto. Kthehuni rrugës drejt, besoni veç Allahut. Ata tha, shiko çfarë tallje. Thot i kanë shti gishtat në vesh. Pejgamberi i Allahut ka shku mi thirr, ato kjo tallje është, gishtat në vesh. Thot rrobat i mirshin, edhe unë e folsha, ata i mbyllshin ftirat. Edhe bëshin me një madhësi. Nuhi ka duru gjithat kohë të gjatë me kësi fartallje. Edhe mirë tash, këta nuk meritojnë dënim, ka që Allah pejgamber. Edhe çka bën? Allah subhanahu wa taala i thot, kur ankot kthehet më Nuhi mas 950 vjet. Ja Rab thot këto si ta përfundojmë këtë se 950 vjet jam të thirrë nuk për udhën. Thot ndërtojnë anije. Kur ka filluar me ndërtu anije, tallet kanë filluar edhe më tepër. Këtu anije të bën mbregdet. Ku bën anije këtu? E ka bën anijen, ka thonë aty në të hipin vetëm besimtarët. Edhe çift nga kafshët. Kush ka besu? Kur i merr Nuhi veç besimtarët e shet djalin e vet. I thot hajde hip në anije. Allah subhanahu wa taala i thot Nuh, nuk ka taku ti ta thrasësh djalin tan. Ani pse është për familje, ka qenë për pabesimtarëve. Atëherë Nuh i thot ma fal, ishte gabimi im, ama ndjenjat prindërore. Shikoj lidhja këtu nuk është lidhja me gjak, lidhja është me besim. Në anije meriton me hi vetëm besimtar. Kur është mbyll anija, ka filluar me me ra shi, siç përmend Allah subhanahu wa taala. Thot fatahna abwab as-sama'i bima'in muzdaj munhamir. Thot ma i kemi hapur dyert e qiellit, ka filluar me ra shi i vrullshëm edhe ka mbush atë vendin. Krejt është mbush këtë ujë. Thojnë historianët, djali i Nuhit ka thonë do të hipet e kodra më e lartë. Aty thojnë është bosh ndoshta 30 metra thellë në çat vend ku ka menduar se është më lart. Aq ujë sasi e madhe, ujit vërshimi i madh, edhe krejt përpost në anije kush ka qenë, krejt kanë ndek. Për këtë çka thonë për Nuhin është babai i dytë i njerëzimit pas Ademit. Sa ajo ato që kanë qenë në anije ka filluar përsëri jeta, një fletë e re e jetës në tokë. Se tjerët kanë ndekë, i ka kapë më, krejt ai vërshimi. E këtij vërshimit i thonë tufan. Ka qenë lloj i dënimit. Pastaj kadhf, lloj tjetër kadhf. Çka do të thonë kadhf në gjuhën arabe? Gjuajtje. Zakonisht gur. Allah subhanahu wa taala thotë kështu: "Falamma jaa amruna ja'alna aliha safilaha wa amtarna alayhi hijaratan min as-sama'." Hijaratan min sijil, në ndud. Musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Subhanallah, flitet për popullin e Lutit. Shikoni, Allah subhanahu wa taala neve kur na ka kriju, melekët i ka kriju pa gjini, melekët. S'ka ata mashkull femër. S'kan gjini. E gjinat i ka kriju mashkull femër. Edhe njerëzit mashkull femër. Edhe shtazët mashkull femër.
Edhe e kalon që mashkulli, do thënë, ta tërhek ajo figura femër natyrisht me tërhek. Edhe për të martue mashkull edhe femër kalon rregulla Allah subhanahu wa taala. Mirë po, epshin gjinit të njëjta, mashkullin me tërhek mashkull. Tash mashkull edhe femër ka rregulla për u martu. Nëse bën kontakte jashtë martesore, sa dënimet janë në dunja ka dënime, po në ahiret çfarë dënime ka? Pse s'është bën sipas rregullave që Allah i ka lënë? Mirë, këtu pas ka kufi, po mashkull me mashkull, mashkulli me tërhik mashkull, kjo sjerë deri te kjo. E tash kjo u te i kalun këto. Shikoni, vetëm një ilustrim të jap. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka një sahabi i thotë ja Rasulullah, thotë i pash një 2 veta, 2-3 një burr me një grua. I thotë pejgamberi ella satert alej. I thotë sikur ta kishë mbulu. Pse erdhe ma tregove këtë lajm? Ngacmim, e pshor. Jo që lejohet, po s'po don mi mbajt këto, ka shku më shef taj dikun. Jo që lejohet. Prap kanë bën një kundërvajtje kanë bën. Në këtë rast pejgamberi shikoj çfarë reagimi, thotë ella satert alej, thotë sikur që kishë mbulu. Mirë, po çka thot për këto mashkull me mashkull? Thot men fa'ala, men wajadtumu yaf'alu amala qaumi Lut faqtulu fa'ilahu wa maf'ula bih. Kan ta hasni, ta gjeni, duke e bë veprën e popullit Lutit, mashkull me mashkull. Mbytni vepruesin dhe atë mbi të cilin veprohet. Ka thon mbytni. Këtu është ilaç. Para mendon? S'ka ata trajtim tjetër. E sot shikoni se sot çka janë të bëjnë ata. Marrin marsh, të marshojnë, edhe kampanja e tyre është marshi i krenarisë. Kush krenohen? Me çka krenohesh? Marshi i krenarisë. Smundjet më të këqija na i sjellën shoqëri. Edhe ata janë që dunjaja me i dhonë të drejta. Të drejta për të shkatru vetën, për të qunë brapa vetën. Allahu na rujt. Lloji tjetër, mes për të cilin tash vetëm me përmendin do të flasim në veçanti pak më në detaj. Mes do me thonë ndryshimi i fizionomisë. Do dikush po bëj ka mëkate, po vi ka deri te ajo që Allahu e ka fal njeri e shndron kafsh. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala thot me një ajet në surën Bekara: "Wa laqad alimtum alladhina tadaw minkum fi as-sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasin." Ju e dini shumë mirë thot atë rastin që tepruan bën kundërvajtje në ditën e shtunë. Ata që ishin për peshk, që zinin peshk prej Ben Israilve. Allah i ndalon ditën e shtunë, ata e sajuan një far mashtrimi, po e mashtruan vetëm vetveten. E thot ju e dini rastin atyre, ne ju tham atyre, shëndrohuni në majmuna të mposhtër, shëndrohuni në majmuna të poshtër. Dënim ka qenë me shëndruar në majmuna të poshtër. Subhanallah. Dënim. Lloji i dënimit mes të rishohet fizionomia. Edhe kjo në nënçmim mjaft, do të thonë i skajshëm. Allah do të ka dhënë formën më të bukur. Allah për njeriu thot laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Njeriu e kemi kriju sa plot. Njeriu në formën më të bukur. Edhe vjen ti bën kësi kundërvajtje me ta shndrua, do të thonë në një formë të kafshës si dënim, ndryshimi i fizionomisë. Pastaj fesk është përmbysja e tokës. Do të thonë kur dënohet edhe populli, edhe toka bashkë me popullin quhet fesk. Sikur që e përmendëm në kohën e Lutit, kur i ka dënuar Allah atë popull, bashkë me popullin edhe tokën, ajo sipërfaqe, përmendoni ajo sipërfaqe sa e madhe. 2 qytete, Sodoma dhe Gomora, me rrethinën që kanë jetu. Ajo sipërfaqe e madhe është ngritur në qiell, edhe është praptu. Me shku sot të deti i vdekur sa ti gjendet, edhe me hi brenda mundesh mi pasat dhe sot shtëpit me kul të poshtë. A ka qenë trishtimi i madh kur ka ndodh kjo. Nën 5 fortunat të frin era të fuqishme që i kanë shkul, do thon
drujt, shtëpijat, prej temeleve, edhe i kanë rrotulluar dhe i kanë shkatruar, i kanë bërë gërmadha në vendet ku kanë jetuar. Allah subhanahu wa taala thot në surën Haq, el haqa mal haqa wama adraka mal haq. Pra haqa është një prej emrave të kiametit. E shikoni përsëri këtu Allah subhanahu wa taala. Dhe i thot pejgamberit, a din se çka është kjo? Thot kedhebet Thamudun wa Adun bil qariya. Edhe Thamudi, edhe Adi e kanë gënjy, kanë përgënjeshtru. Ato pejgamberët që kanë ardhur ka tregu se ka ahiret e ka kështu, i kanë përgënjeshtru. E thot fa amma Thamudun fa uhliku bit taghiya. Tash këto i përgënjeshtruan pejgamberët. S'po dojnë me zonë besë se ka ahiret, s'po dojnë me zonë besë se ka ringjallje. E atëhera thot Thamudi janë shkatruar, janë bittagje me dënim që Allahu ua ka dërguar atij. Fa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Shiko, Adi me çfarë kanë shkatruar, thot ja kemi dërguar një erë të fuqishme pa ndërprej, ka frikë kështu pa ndërprej. Edhe para mendo ato janë sa herë kanë thonë kur i kanë tregu se ka me pas erë të fuqishme, kanë thonë na i kemi themelet e murnet e trasha, themelet e shumë stabile, kur gjë nuk e gjen. Thënë kreti ka në qiell i ka çuar shtëpiat. Aq erë fuqishme. Na tash sot kemi më shpesh rastet e shohim në Kaliforni, se çka po ndodh. Ajo shumë pak është në krahasim me çka ka ndodhur, domethënë në kohën e Adit. Sakhara alehim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. 8 ditë ka zgjat. 7 ditë e 8 natë ka zgjat ajo të frije. Para mendoni kjo një javë me frikë kështu o erë fuqishme, sën lëviz, s'ki ka me lëviz se të banë era. Fatara al-qawma fiha sar'a ka'annahum a'jaz nakhlin khawiya. Edhe kur i ke pa popujt, këtë të shtrirë, domethënë sikur të jenë trupat e palmave kur thahen, edhe si mbesin, që ashtu janë shëndruar njerëzit. Këto kanë qenë, domethënë, dënimet e popujve të mëparshëm. Po ashtu në ngjashtë tërmetit, ka pas raste që janë me tërmet, tërmetet fuqishme, është dridh toka, janë prish vendbanimet, edhe janë fundos në tokë, se kanë qenë tërmete shumë të fuqishme. Flitet në kohën Medjen, e keni ndëgjue në kohën e pejgamberit Shuaib. Thot Allah subhanahu wa taala, thotë ulemma jaa amruna najjayna Shuaiban. Kur ka ardhur çështja jon që t'japim përfundim atij popullit, Shuaibit i kemi thonë dil, e shpëtuam Shuaibin. Walladhina amanu ma'hu, edhe këtë ata që besuan me Shuaibin. Allah para se t'i dënon, besimtarët i ndan. Ju dilni se kam punë me këta që nuk po dojnë të përudhen. Thot fa akhadhat alladhina zalamu as-sayha. Ka një erë fuqishme, një zaj fuqishëm, edhe ka shurdhu vesht. Fa asbahu fi diyarihim jathimin. Janë bëm, domethënë si trupat kur prehen drujt, mbesin trupa, ashtu kanë mbet. Edhe këto kanë mbetë edhe sot, nëse shkon në ato vendet, mundesh me gjetë disa gjurmë të atyre popujve. Që kanë metën, janë shëndruar, janë bërë si gur. Nëse shkon në ato vise, mund të gjesh gjurmët e këtyre. Sëmundjet, sikur lebra, ka pas prej popujve që janë sëmund nga lebra. Është sëmundje e lëkurës, edhe pjesë lëkurës ju kanë ra prej trupit. Edhe ai ka qenë sprov shumë e fortë. Domethënë këtu ka mri edhe te pejgamberi, e cili pejgamber? Te Isa alayhis salam. Edhe Allah subhanahu wa taala për atë ka thënë Isën, ka shëruar të samurët. Kur vetëm ka kalu Isa, janë shëndosh ata prej lebrës. Dënim tjetër ka pas edhe shkatrimi pasurisë. Nuk i ka prek dikun tjetër. Kanë bërë disa mëkate, ka ardhur puna të shkatrohet pasuria. Kaç, për shembull, kemi një tregim te surja Kalem. Te surja Kalem ka ndodhur një rast, kanë 5 vëllezër e kanë pas një bab shumë bujar.
Edhe ai çdo herë kur ka frytet, kur janë pjekur, ka shku dhe ka marrë dhe në kohën e drekës ka kalu në përfshat. Edhe atë karocën që e ka mbush me fryte, ju ka dhanën, i ka mbush do farë ato me fryte edhe do qese dhe ju ka dhanë fshatarve. Edhe sa ka mbet për në shtëpi, i ka lanë shtëpi. Vdes baba, këto vëllezërit, kur vinë vitin e ardhshëm, për t'i vjel ato, i thënë, a di çka, baba janë, këtë e shpërndaj, kaj. Çka të bëjmë na? Të shkojmë herët e arë. Po bëjmë plan. Sikur në mbrëmje bëjmë plan, mëngjes herët me shku, që edhe të mërim herët në fshat, pa u zgjue të fshatit, të shkojmë të shtëpia, mos t'japim askujt. Kështu kanë mendu. Mirë, po kur shkojnë te bashkë atje, para se të mërin, thot Allah subhanahu wa taala, fatafa alehim taifun min rabbika wa hum naimun. Ato kur kanë ra me fletë, veç Allah e ka qenë një melek. Çka? Shkatroja. Edhe ja ka djeg këtë bashkë, këtë atë kopshtin. Kur shkojnë këto në mëngjes, thotë mëse kemi humb rrugën, sa di erët ala. Shumë edhe natë ala. Njëri thotë mëse kemi humb rrugën, njëri thotë jo, nuk e kemi humb rrugën, po jemi sprovu. Është baçja jon kanë shkruar këtë. Është bë zi këtë shkruan. Edhe kjo është dënim. Domethënë, ke kujdes se çka vepron, se ku më di çfarë dënimi të vjen. Se mund të provohemi diçka është pastrim. Mirë po, të vjen si dënim në bazë të mëkateve, Allahu na ruaj. E tash, këto është shpesh një hyrje në për llojet e dënimeve. A na do të flasim në pika të shkurtë inshallah për meshin, si Allah ja ndryshon fizionominë, ftyrën apo fizionominë në si shenjë dënimi disave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si paralajmërim e ka dhënë se yakunu fi akhir zaman khasafun wa qadhfun wa masakh. Ka thonë ka fundi i kësaj zamanit kanë mu rikthi do dënime, kanë mu rikthi, kanë qenë, Allah i kanë dalë, kanë mu rikthi. Cilët janë? Khasafun, që kjo khasafun, më thonë çka mund toka më përmbi. Qadhfun, guar nga qielli. Meskhun, ndryshimi i fizionomisë. Kur thot ndodh kjo, thot idha dhahrat al-ma'azif, ku ti shihni dëgjoni janë shpërnda shumë këto që kënojnë me muzika, shonë këngëtare, muzikë. Kur të shpërndahen shumë të madhe, ta dini se ka ardha e kohë. Këngëtarët, këngëtarët edhe istuhellet el-hamr. Edhe kur të këshillin njerëzit me thonë se alkooli është sa kur gjam, është halal. Kur të ndigjoni që ta, pritni se ka ardhur koha e çatire dënimeve. Edhe na veç kemi filluar me ndigju këto. Kemi filluar me pa këto shenja Allahu na rujt prej dënimit të tij. Po ashtu ka thonë në një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna ummatan min bani Israil musikhat dawab. Ka një popull nga Ben Israilit, gjenerata prej Ben Israil, janë shëndru në disa kafsh, si dënim për kundërvajtja që i kanë ba. Wa inni la adri ayu dawabiha, unë nuk e di, ka thënë nuk e di cili lloj kafshës. Një ditë me sahabët i ka pa domi. Mendoj se këto janë, ka thënë. Nuk jam i sigurt, nuk e di i sigurt, po mendoj thënë se këto janë, para mendoj. I kanë shëndru në mi. Me Allah me kriju njeri, pastaj për shkak dënimit me të bë kafsh, kjo është në nënçmim. Thonë dietarët, është një rregullore, thotë el jaza'u min jinsil amal. El jaza'u min jinsil amal. Dënimi i Allahut vjen sipas llojit të mëkatit. Çfarë mëkati bën? Edhe çashtu vjen dënimi. Në thamë se mund të bëjnë dikush skajshëm të bën amoralitet. Mashkull me grua. Amoralitet. Të bën edhe pret Allah të pendohet. Mirë po, mashkull dhe mashkull pak ma ka daltash. U shkel kufini edhe shkoj larg. Shkoj larg. Me një shtet, kur bën do kundërvajtje, të merr shtetit, gjikon, ja burg, ja dënime materiale kështu. Mirë, po kur ja shkel kufinin kalon ushtar atje, të vret ndoshta. Kush janë më të vjetër,
kanë qenë ushtar, i din do gjana. A ke qenë strazh, roje? Kush ka qenë ushtar? Ha? Po. Haxhia mundet me ditë më mirë. A ka pas strazh, apo ka pas edhe mërtva strazha? Ha? Çka ishte mërtva strazha? S'ka mos toj. Përpara kishte dikun, ku kishte roje, ndalu 3 herë. Mërtva strazha jo, s'ka ndal, u paraqit e shkove. A ishte ashtu? Po. Edhe këtu ka do mëkate Allahu thot ndalu njerë, ndalu. Ama ka dikun e shkelat, i kalove kufit, shkoj, meritove dënimin, Allahu na rujt. Kështu është domethënë. Te popujt e mëparshëm, te Ben Israilit, që u shndruan majmuna. Allah subhanahu wa ta'ala thot fas'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Pyetni për ata që kanë jetuar afër detit. Idh yaiduna fi septi. Ata kanë qenë peshkatar, kanë zënë pesh. Idh ta'tihim hitanuhum yawm as-sabt. Pra Allah subhanahu wa ta'ala wa ka bo atire, pejgamber që ka dërgu. Shtunën e keni pushim edhe s'lejohet me punu, as me peshku. Mirë po, ditën e shtunë, për thëtë Allah, i ka sprovohe, peshqit kanë dalë bideti. A e kanë dalume me zanë peshqi. Mirë po thëtë, u e leo me la izbitun, la të etihim. Ditët tjera, peshqit normal, s'ka në bideti. Kjo i kanë ngasmu pak. Mirë po Allah test për pak. 6 ditë tjera i kalon të lirë, ditën e shtunë ndalume. Kedhalike nebluhum bima kanu yafsukun. Na kështu thot Allah, javçum këtë sprov, ti testojmë sa ata kanë bërë shumë kundërvajtje, janë shfernuar shumë. Që bëjmë këtë test dhe ta shohim nëse kalojnë, mirë, nëse jo, atëherë e meritojnë dënimin. Edhe ajetin që lexuam pak më parë, thotë ju e dini shumë mirë rastin e atyre. Se ata kanë qenë 3 grupe. Kanë qenë 3 grupe njerëz. Një grup kanë thonë që bëjmë na disi, që sajojmë diçka një farë hile. Ti qesim rjetat gjuma në akşam, natën. Shtunën mbledhen peshqit, dielën i tërheqim rjetat. Një grup ka thonë mos bëni kështu, s'ban. Një grup ka hesht. Një grup ka bë kundërvajtje, një grup ka këshillu, një grup indiferent. As bëni as mos e bën. Çka ka ndodhur në këtë rast? Janë dënuar 2 grupe, një grup ka shpëtuar. Pse janë dënu 2 grupe? Ki grupi që këshilloi shpëton. Ki grupi që e bëri kundërvajtjen u dënuan. Bashkë me këtë grupin, ha? Pse u dënuan këto? Këto s'banën kur gjë? Ha? Se këto u banën njësoj si këta. Shikoni vëllezër, në parlament. Prisutni, për shembull 100. Kundër janë 2 veta. Për po 70 vetë. Të përmbajtur 10 veta. Edhe do s'kanë votu një 10 vetë. Ata që janë kundër shpëtojnë, mundën me shpëtu disi. Tjertë njësoj janë. S'ka vëzdërgjan janë. Kundër dush prancosh kundër. Shiko Allah si i ka dënu këta. Kanë hesht. Një grup kanë hesht. I ka dënu, majmuna i ka bukrejt. Ja, unë e pëshuj. S'po do belati. E tash para me ndonë, mos dalun e në shesh, se jam kundër këtire, me flamurin plot në ngjyra. Shka, në ta marrë vesh këtë duna, na jemi kundër. Kundër jemi këtire. Ato të kanë marshin e krenaris, edhe neve marrë me në ardhë më konë kundër atje, të prononcohemi se jemi kundëra. Mirë po, shiko qëfar dënimi paska. A pranon dikush ta shëndron Allah në majmun? E këto Allah i ka shëndron majmuna. Edhe ata që heshtën. Allahu në rrit. Mirë po, du ta sqaroj, ta bëj një sqarim. Pse Allahu këto, shiko, mund dikush të bëndë një kundërvajtje. Ama nuk e shohim se Allah e shëndron ndë një kafsh,
A thua vallë, pse i ka shëndru Allah këta majmuna? Çka është kundërvajtja këtu te këta? A peshqit? Jo, nuk janë peshqit. A din çka është ajo thelbi i kësaj? Sa ata kur e banën këtë, ta shlojnë rjetin, edhe çtunën të rije, dielën, ato çka po bëjnë me këtë? Po dojnë me mashtru Allahun. Kjo e ka zemëru Allahun ma shumë, jo se po zënë peshq. Kësi kundërvajtje mund të bëjnë plot njerëzit, gjatë ditës mundën me ba. Mirë po ata, në besimin e tyre e kanë pas se kështu mund bëjmë edhe mos ta merr vesh Allah. Kjo është më e keq. Për më ardhë mëkat, më thonë mëkati të rritet edhe të meritojnë të banë majmuna, në thelb ka qenë kjo. Në thelb ka qenë kjo. Edhe jahudit e kanë besimin e tyre se edhe me pëshpërit me dikan, Allah s'murët me ditë, çka po pëshpërit. Allah subhanahu wa taala thot ya'lamu kha'inat al-a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allahu i din kur me sy kështu shikon dikush anësh me bishësirit edhe çka fshehin gjoksat e njerëzve. E din krejt në nimësi. Çka po shpërit mendja jote? Krejt e din Allah. Krejt, edhe pa shpreh. E ato shiko si mendojnë se po munden ta mashtrojnë Allahun. E shikoni dënimi si është. Për këtë shkak dikush kur do mi thonë kamatës fajde, se thot kamat fajde. Te Allah po do më mashtrua. Nuk mashtron askën për posë se vetë. Në një hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la yakunanna min ummati aqwamun yastahillun al-harra wal-harir wal-khamra wal-ma'z. Ka më ardhur një kohë te ummeti kanë më dal popull njerëz edhe kanë me kërku të bëhat halal. El-har është amoraliteti. Kaloj një vajzë për mahallati, edhe njëri ngasmoi atë vajzën. Thash ndalu, është pse ngasmoi? A be ashe hoxha po kesh pikanët. Thash me kalu motra jote kështu, me kalu edhe dikush më apo. Pse për motrën, pse po më thua për motrën? Po thash kjo është motra e dikujt. Tash apo dëni me ba amoralitetin të lejuma? Ajo është nderi dikujna. A me ja ba atë që do me thonë shqetësume me kalu një vajzë për rrugë edhe me stres se ka me ngasmu dikush, mos tjetë rahat për muslimanëve. E thot ka me ardhë koha, kështu kanë me ba. El-harre wal-harir kanë me dashtë dhe më ndafshin ta bëjnë halal. Do me thonë është haram. Wal-khamra wal-ma'zif edhe alkoholin, do me thonë është haram, kanë me kërku të bëhat halal. Wal-ma'zif këto ahengjet me muzikë e me këngëtare, Allahu na rrit. Bile thot me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë me fillu dikush natën, kështu kanë me fillu, s'ka mimri mëngjesi, janë shëndruar në dera dhe majmuna. Ka me arë një kohë. Kanë me fillu natën, kështu mëngjesi, ala pa dal sabahi, veç janë shëndruar në dera dhe majmuna. Po ashtu një hadith tjetër që e përcjell Imran ibn Husain, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, do të ketë në këtë popull, do të rikthehen përmbytje tokës, do me thonë ndrimi i fizionomisë, do të gurt do të bin nga qielli. Mirë, do të thonë do të rikthehen. Një herë pas ka pas, janë dalë, pastaj do të rikthehen përsëri. Pse do të rikthehen? Pse janë dalë një herë? Pse ka pas përpara? Përpara ka pas për shkak mëkateve që i kanë bë. Mirë pa Allah subhanahu wa taala. Kur e ka dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit fundit i ka thënë: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ti o pejgamber të kemi dërguar mëshirë për botrat. Hatri jot tash, edhe pse sot meritojnë bëjnë më shumë, me përmasa shumë më të mëdha mëkatet, ti i e pejgamberi fundit mëshirë për botrat, çto mëkate kam i tërheq. Sot a nuk bëjnë çasi mëkate që kanë më përpara? A nuk bëjnë sot më shumë? Shumë më shumë, me përmasa shumë më të mëdha. Prezenca e pejgamberit fundit i këtij umetit, Allah subhanahu wa taala i ka tërheq çato mëkate. Bota e kufrit nuk e din këtë, bota e pabesimtarëve s'e din këtë.
se din se çaj pejgamber është ka qenë shkak, Allah mos më dënu sot. Me çasi dënime që ka dënuar. Mirë, po ka marrë koha një ditë do të rikthehen. Do të tregojmë pak më në detaj. Sot në veprat që bëjnë këto që kanë bërë populli i Lutit kanë vazhdu edhe kanë marrë për masa shumë të gjëra. Edhe kemi pa tash janë paraqit do sëmundje, do simptome të këto njerëz se paramendon çfarë pa pastërtie, diçka që Allah e ka ndalu, ata e kanë vepru. Kur janë sëmur me 25 simptome pacienti të gjitha të kafshëve, simptomet e kafshëve. Një i sëmur nga sida në trupin e tij i ka 25 simptome të kafshëve të ndryshme. Mjekët kur kanë shku, do thonë ti japin trajtim mjekësor, janë kosmonautët ai keni pas i vishën identik mjekët. Nga friga se sëmundja ngjitës. Edhe nuk din hallin se çka t'ju bojnë atyre. Kur kanë vdekur për kësaj sëmundjeve në Turqi, u dasht nga 2 kubik qireç me qit në varr. Pse se virusit nuk i zihet besë. Çatër kur mendon se ka vdek, ai është gjallë. Edhe ku shetit edhe kush nuk ja din, s'din se si ta parandalosh. Në kohën bashkohore e kemi pas një rast ka ndodhur në Turqi. Sa herë që ka thirr ezani, ka pallë si gomar, ta përqeshe muezinin. Mirë po, kur ka vdekur ky njeri, Allah subhanahu wa taala ka shndruar në gomar. As ka pranu me la dikush, as ka pranu me varoz dikush, me ja fal xhenazën. Para më në çfarë dek. Po tallesh me njanin që thret në shpëtim, thret namaz, thirrja më e mirë. E kjo në kohën e sekularizmit në Turqi, u paraqitet si njerëz të tallën me fen, me xhamien, me fen islame, me ezanin e kështu. Ka qenë edhe kjo në trojet tona, një seirbas. Edhe ai seirbas çtonet me gjinxhi, me tu marr me sihr. Edhe vdes. Kur vdes, shndrohet në gomar. Edhe merr djali vet e varos natën, nuk e thirr asnjë. Hiç. El jazaa min jinsil amal. Dënimi është prej llojit të mëkatit. Vepra më e keqe, sa ai që bën sihr, edhe vdes ashtu, nuk pendohet, vdes pa besimtar. Vdes pa besimtar. E le që ka vdek pa besimtar, po është shndruar në gomar. Edhe këtë dëshmon djali vet. Isha në studime, kur isha në Jordan, edhe na vjen një letër. Një rast, më thonë, kjo flitet për 96. Në Brazil, e dini Brazilin, si shtet, vend më i shfrenum në dunja. Veç pasqyra ati shtetit është karnevali që e bëjnë. A keni pa? Gjvej shërët. Ati kanë filluar disa persona kështu, individa. Jo, ala në mas të madhe jo, veç kanë filluar njerëz të shihni njeri ftyrën të derit. Me teshat kështu, ta shohish këtë njeri hec me dikam ftyrën e derit. Kanë filluar të shndrohen në dera. Edhe na kishte qenë letër fotografinë. Unë e pash se ja rast në Brazil u ka shndruar në derë. Ka qenë njani e kanë dëgjuar një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai hadith thot kështu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, a nuk ka frikë dikush për juve që ta parakalon imamin me ruku dhe sejdë, që Allahu ftyrën e tij t'ia shndron në ftyrë të gomarit? Imami inma ju'ila al-imamu liyu'tama bihi. Imami është bërë për ta pasu. Kur thë imami Allahu Akbar, shkon ruku, atëherë ti shkon ruku. Kur të ngritet për rukus, atëherë ngritet për rukus. Kur të shkon në sejdë, atëherë shkon në sejdë. Pas, me pasue.
Sot për shembull ti e bën rukun, sa thua sami Allahu liman hamida, dush me thon Rabbena wa lakal hamd. Hamden kathiran tayyiban mubarakan. Pastaj ç'kesh sejdë? Ti vetëm ndigjon atë sejdë kontakt. I ndigjon kokat e atyre kanë mriz. Sot do të na për xhamiat e sotit. Si nuk kanë frikë. Kjo është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Imamin s'ban me parakalu me lëvizje. E njëri e kanë dëgjuar këtë hadithin. Ka thënë s'është asgjë kjo hadith. Që unë thot me qëllimisht, ata e bëjnë pa qëllim, ata pleq dikon. Ki me qëllim, ka thënë. Unë do ta bëj edhe ta shohim se nuk kom gjenë asgjë. Subhanallah. I bën ata, e parakalon imamin, sa jep selam, mbaron namazin, shndrohet në gomar. E pastaj pendohet, mirë po forma jetë. Nuk ja rikthen formën Allah. Pastaj ky njeri ka filluar me mësu për fe, është bë dietar. Edhe nxënësat e vet i ka mësu mas perdes. Qysh me dal, kur ka dal jashtë me thes në kokë. Edhe çdo herë i ka këshilluar nxënësat, keni kujdes me hadithin e pejgamberit, fjalët e pejgamberit. Keni kujdes se shiko Allah që kam ka sprovuar. Shiko dënimi që shpëri ka. Në rastet ndryshme, shndrohet njeriu prej njeriu në kafsh. Një rast ka ndodhur në Turqi. 99-ën, ndoshta e majni mend tërmetin në Turqi. Avgjilar, a e majni mend? Unë isha lan studime, vitën e fundit e kisha, po erdha në pushim. Sa erdha në shtëpi, edhe kalojmë në për Stamboll. E shof tërmet në Turqi, në vendi Avgjilar. Atje është një plazh. Paramenon në Turqi, vendi i sultanëve. Kanë bë plazh nudo. Atje. Në Turqi, vendi i sultanëve, ku ka qenë perandoria më e madhe, do thonë, në fytyrë tokës. Edhe me islam, e kanë shpërndar islamin. Rikthehet, edhe vjen koha në çat vend të bëhet plazh nudo, aq degenerim. E Allah subhanahu wa taala u ka çu dënimin. Po çfarë dënimi? Edhe tregon një kapiten me përjardhën nga manastiri. Bitolla manastir. Thot një prej generaleve atë më ka kërkuar një Kur'an brenda atë më. Jam habit, atë çfarë shfrenimi aty, çfarë festimi, thot më lip, thot një mushaf më. U çudit atë, a mos u pendu, kja çka i ndodhi. Edhe kur ja kam quat mushafin e kam gjetë diku se ka zerm ka qenë, kanë festuar. E ka marrë atë dhe i ka dyt alkool. Ta dehim Kur'anin. Kreti luftojnë islamin mbi tokë, na kena me luftu nën tokë. Kërcënime të forta. Thot unë edhe unë s'kam qenë shumë praktikues i islamit, po kjo ishte e tepërt. Tha u largova, tha dola nga i vendi. Shumë gjë shumë tume. Edhe këta kur ka filluar mu drith toka, e vinin ato valë të detit edhe mirshin pjesë të tokës. Kazerma ka qenë material shumë i fortë ndërtimor. E ka zhduk krejt. Krejt e ka zhduk. Edhe ai që rri lart atje, që shikon me dritë, thot me vrap kam zbrit poshtë dhe kam hikt se vinte thot deti edhe e hante tokën. Kemi hik. Edhe pastaj ai vendi krejt e mor deti atë vendin. Kanë marrë zhytës në ujë prej Suedisë dhe Izraelit. Për mi nxjerrë se s'kan mund vend, kanë marrë eksperta për mi nxjerrë kufamat. Hin këto zhytës e të lipin, s'ka thot këtu. Këtu kazerma jon ka qenë këtu, është fundos. Ju kemi marrë që ti nxjerrni kufamat. S'ka thot këtu, nuk ka. Si be s'ka thot këtu, s'ka ku. Këtu thot, mos keni pas thot farm të derave? Jo. Këtu veç dera ka poshtë. Vetëm dera kanë mbyllën e këtë muhabet. Edhe atëherë unë kur u ktheva për se shkojsha në për Stamboll dhe të do miq aty, edhe shkojsha për studime në Jordani. Po më tregojnë, tha, po të tregojmë ti se je prej Maqedonisë, se këtu se bojmë muhabet, se
Kemi frikë mos me përhapin, na burgos. Kjo është sekretet. Këtë dera tha poshtë. Mirë po e kanë marrë vesh popull. I ka shëndru Allah në dera. E kanë ndodhur në kohën bashkohore. Pastaj për fund, në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në betejën e Hunenit. Do shta keni lexu, keni ndëgju betejë e Hunenit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë plaçk të luftës, asnjëherë që ashtu plaçk të luftës nuk ka marrë. Plaçk e luftës, thojnë që është pa fundi. Deve, dele, shkas mos, plot. Kush ka ardh, i du 100 dele, jep jani. I du 50, jep jani. I du 200, jep jani. Deve ka, veç ju ka dhënë. Hakim ibn Hizami që atëherë ka pranuar Islamin. Ka thonë njerëz na e du thot 100 deve. Jep jani. Apet ka shku, i du 100 deve. Jep jani. Kush për lip, veç për jep. A ka luftu, as ka luftu. Edhe pa besimtaru, ju ka dhënë. Hakim ibn Hizami ka thirr pastaj tjerë. Ej, pranojni Islamin, shkoni te pejgamber, lipni se ki po jep. Veç jep ka. Edhe e merr pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Hakim ibn Hizam, Hakim thot. Për me thonë na t'japmi, veç lip na t'japmi. Veç po du me tregu diçka. Dije se kjo dunjaja është jeshil. Është pa pjek. Kush e merr e ka marr para kohës, ta dish. Unë t'jap, merri. Kur ishmi fëmijë, kur i hashmi ato kumbullat e jeshilta. Mbram jena çeshin doktor se na i bie temperatura. I hashmi jeshil. Edhe dunjajin kush e do jeshil, kam i dhim barkë. E kuptuat? E Hakimi e kupton. Kështu apo? Krejt që atë ka marat, krejt e jep. Edhe thojnë sahabët, Hakimi, i kimi shku me kalë mbrapa, mi dhonë, diçka s'ka pranu. S'ka, Hakimi e murë mesazhin për pejgamberin. Mirë po një del, një beduin, shkon për mbrapa pejgamberit, pejgamberit, ja Rasulullah, që ketë ndarje shkajt e boti, nuk e ki për ftyrë të Allah, se ki sinqerisht. Khalid ibn Velidi shpatër, ja Rasulullah, lejme që ti t'ja heki kokën se me kundërshtu pejgamberit, mi thonë ti s'kana pejgamberit së është sinqerisht. Si të nda mirë. Adil, adil, bëne me drejtë, shka kjo ndarje kështu. I bën vërejtje pejgamberit. Kthehet pejgamberi e këshir, i thot, vejlek, mjerë për tije, men një adil, in lem adil. Kush ka me qu drejt nëse unë nuk e qenë drejt? Halim në vërit veç rihazër, thot, jarës në veç jepë mizën se krije një hikë. Ja, se do të thojnë se i pimbit sahabët. Edhe aj, shkoj. Ka thonë pejgamberi, ta kishim byt, pa leje, une hish mës kishim ma leje, me mbyt, kishim vepru drejt, e ka meritu dëm, për kësi raste, pejgamberit mi bo vërejtje, dhe me thonë, meriton një hikrien këti, edhe kjo dënim. Thot, ja Rasulullah, kishe bo me shenjë, thot, pejgamberit, as njani, zbojna kështu me shenjë, për mbrapa. Të na ndodhë, të na kjo, pejgamberit zbojnë kështu. Pejgamberit së thot parasimve, ose hiq. E thot këto sahabët, ju vërsullën mbrapa, ta gjejmë dikun, se në gjetë. Shkoj, u humbë. E ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, prej sojit këti, që ki soji, prej këti në njerit, kanë marrë generata, kanë me paraqit, kanë me bo shumë, kanë me lexu Kur'an, s'kam ja kalu fitin. Kur të bojnë ibadet, kini mu çudit me ibadetin e këtive. Kini mu habit, kini me thonë, na kur gjonska. Kur të agjerojnë, kini me thonë, agjerim janë kur gjon. Mirë po, janë ketë me ndjelit, sufa al-ahlam. Hadith e-snan, thot, ketë janë tri, ajami, euforik. Mira ma diqka, jemrukone min e dini, kema jemruku sehnu min e ramije. Thot, gjahun, a di kur e qetë gjahun, me shigjet, shigjeta depërton, e shpon gjahun edhe del nga ana tjetër. Me çka del shigjeta nga ana tjetër? Sa ka marrë me veti? Çaq hin Islam edhe me çaq dalin. Kur gjon s'kan pin Islamit? Kur gjon thot s'kan pin Islamit? A para mendoni? Kanë me boj ibadet, keni muhabit me ibadetin ative. Kur gjon s'kan pin Islamit? Thot un mi taku leu adrektuhum, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Unë thot mi taku ata, le qateltuhum qatl Thamudin wa Ad.
Më thonë, sikur që ka dënu Adin dhe Themudin Allah, çashtu thotë i kisha mbitune ata. Ka thonë hum kilabun nar, që ato janë qenë të xhehenimit. Shikoni, dikush bëj ka ibadet anek ne, mirë po, kur e nënçmoj ka më të diturin, kjo gjenerat kanë nënçmu më të diturin. Pejgamberit i kanë bërë vërejtje. E këto, Allah, në ditë kiameti, pas ka dënim, mi shëndru në qenë të xhehenimit. Dënim. E ku janë paraqit këto? Janë paraqit në kohën e Aliut radhiyallahu anhu. Aliu radhiyallahu anhu, a është i përgëzuar me xhennet? Ka thonë pejgamberi, Aliun fil xhenne, për 10 të përgëzuar me xhennet. Mirë, kur e thot Aliu, kur e thot pejgamberi, Aliun xhennet, a ka thonë prej vetës vet apo me vahj? Do me thonë Allahu i ka treguar pejgamberit se Ali është në xhennet. Allah i ka treguar. Dalin kjo gjenerata, i thëjnë Aliut, ki ka deviju. Që këto trit, kanë dalë gjenerata të reja, Aliut thonë ti ki deviju. Deri sa kanë mri me thonë, ka dalë për feje. Ka dalë për feje. Edhe tash kanë dërmarë se duhet me likvidu, duhet me mbitë Aliun. Aliun, që është i ka, do me thonën, prej Allahut, me vahj, sa është në gjennet, do me thonë, me bo gibet, me përgoju, del për feje. Me fol keq për Aliun del për feje. E jo me mbyt, këto kanë dërmarë me mbyt. Edhe del njani për atyre, edhe tu shkun sabah Aliu e mbyt. Kur e kanë zonë, pse e bënë këtë, shpresoj me hinë gjennet. Shikoni çfarë shtrese. Ibadeti i këtyre kur gjë. Ju ka thonën pejgamberi qenë të xhehenimit, qenë të xhehenimit. Shëndrohen në qenë të xhehenimit. Me çka? Shikoni subhanallahu. Edhe kjo dënim për ata. Kështu është, do me thonë, metodologjia e disave që e kanë ta kundërshtojnë më të diturin, Allah subhanahu wa taala e ka lënë se shtresa të diturive, dietarët e ummetit, me respekt në atyre mundesh me mri xhennetin. E kundërta xhehenimin. Po jo veç xhehenimin, po edhe të ndryshohet edhe fizionomia. Allah subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an, amilatun nasiba tasla naran hamia. Dikush e lodhet raskapitet me ibadet, kur ta shifsh hin zjarr xhehenimit. Na lutem Allah subhanahu wa taala që neve të na bën besimtar të udhës së drejtë, që pasin rrugën e drejtë, hapat e pejgamberëve, të dietarëve tanë të umetit. E lutem Allah subhanahu wa taala që mëkatet tona të na i fal, të na frymëzon me bë vepra të mira, dhe ato veprat e mira inshallah na i peshon në peshon e veprave të mira dhe i pranon Allah subhanahu wa taala dhe na shpërblen me ta. Kur të ringjall krijesat, neve të na ringjall sikur që jemi të tubuar këtu, po ashtu në shoqërinë e pejgamberëve dhe robërve të mirë. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.